Durrës është një qytet i cili në shumë zona të tij nuk ka asnjë lidhje me zonat e zhvilluara urbane. Nuk është e vështirë sot në këtë qytet të hasesh me një realitet të tillë të rrugëve dhe hapësirave publike, madje edhe fare pranë qendrës së qytetit, ku banorët përballen me një realitet të zymë dhe për fat të keq të harruar, ku taksat e qytetarëve durrësak për infrastrukturën, qelbërimin, pastrimin dhe ndriçimin shpesh nuk shndrohen në investime për komunitetin. Pamjet në ekrani përkasin një rrugë që kalon përmes një bloku banesash të shumta në lagjen 17 të Durrësit. Përballë këtij realiteti, banorët nuk ngurojnë të shprehin haptazi indignatën e tyre ndaj të gjitha strukturave të qeverisjes nga ai qendror deri tek ai vendor. Me thënë drejtën, ana shqisime ka shumë. Si për rrugën, herë vinë shtrojnë diçka tjetër, herë bëjnë rrëmoje tjera. Që të thotë nana ju, i shalave do shtetit e qeveria, edhe një dorë s'ka që bon, ishala me shpres të zgjede, rrisë është puna, qeveria të rrugloj vetë njerë, por rrugës s'ka kushtë të rrugloj. Sa ko ka që kjo rrugë është në këtë gjendje? Kjo mushe, ka shumë ko ferra se ku me qenë mes jetë. Zërin e keni ngritur? Zërin sa të dujë sa e bon zgjede, shtrohën e bohën e mësa mojnë votat dhe kërcasin e ikin. Nuk di nana se si të them, nuk di se që të themi, ne mundohem me mundimet e tona, me sikletet e tona, shfar do gjojtë që tjetë, që të thot nana ty? Unë kam vetëm këte punë që sa ma shpet të rullon rrugët, sa ma shpet të vetë qëtësia dhe rendin rrëtë pak të sjenë për vete. Flasim drejt, nuk duhet flasim që vetëm ko fushatas gjithka duhet të rregullohet. Kjo është çështje etike. Tu kalojnë fëmijë, kalojnë bleq. Ne kemi frikë të rrim shtëpi. Ktu nuk ka një dritë, një ndriçim. Një ndriçim të lutem. Edhe që ushtrua në mujnë që është që kanë zgjedhur, u bë privatisht. Kjo familja këtu dhe një çun, hodhën dy rrugë granil dhe u ashtu balta. Megjithatë ne po njësoj jemi. Ju lutemi shumë. Ju falenderoj që na erdhët. Të vijnë dorën në popull qeveria e para. Bashkia kush e ka të drejtën? Sa kohë ka që kjo rrugë është në këtë gjendje? Un kam 23 vjet që kam ndërtuar shtëpinë dhe kjo rrugë asnjëherë nuk është bërë tamam. Qofse është truar një granili i imët, kjo po njësoj është. Të lutem, ne jemi mes Durrësit dhe komplet lagjon më shumë jemi durrësak. Pioni im është shumë e keq kjo rrugë, domun duhet të vë dorë qeveria këtu me këtë rrugë, domun është në qytet. Jo në pri, jo me thonë e fjallë është të po, është të do më zoshme e kërë rrugë, në lagje. Me nimi ime është këta rrugullojnë të rrugë. E shumë e rënduar, mbushët me ujë, skalojmë do të skalamajnë për në shkollë, për të vatë në shkollë në 4 mëndori, e shumë për të këtë gjendje rrugës tu. Të tila realitetet të ngjashme, për fatë keqë në Durrës, i hasë shpesh. Ku jo vetëm zonat periferike, por dhe shumë zonat të tjera të Durrësit tradicional janë krejtësisht të përjashtuara nga investimet publike.